Para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizi shqiptar. Faleminderit. Spektakli i kërcimit ka nisur si një eksperiencë e re për personazhet pjesëmarrëse, të cilët kanë sfiduar veten në këtë fushë kretësisht ndryshe për ta. Konkurenca duket se ka nisur që në premin e parë, ku nuk kanë munguar as kritikat për edhe komentet pozitive të jurisë. Sa kaq, nuk ka munguar as mbështetja tyre nga publiku, miqtë e familjarët. Njëra prej tyre është edhe Efi, e cila megjithse disa ditë më parë ironizoi spektaklin duke thënë se nuk do të donte të bëjë pjesë, pasi i dukej si një spektakël me fytyra të njëjta, duke se ish banorja, ka bërë zgjedhjen e saj për performancat e konkurrenteve. Efi ka zgjedhur që të bëjë tifo për aktorin Jergen Çela dhe gazetarin Ronaldo Sharka. Thank you.